Përshëndetje miq të respektuar. Po e filloj këtë video ndoshta si vazhdimsi e dy videove të kaluara në të cilat fola për Kashmirin. Në videon e parë e shpjegova historikun e Kashmirit, ndërsa në të dytën në mënyrë më të detajshme edhe pozicionin gjeografik që gjendet midis Kinës, Indisë, Pakistanit dhe Afganistanit, si dhe shkaqet të cilat e kanë sjellë situatën kaq të tendosur të asaj pjese të botës. Nuk ka qenë e rastishme që të flisja për Kashmirin pikërisht në këtë kohë, sepse ka 2 javë e këndej që po pritej fillimi i një lufte midis Indisë dhe Pakistanit. Andaj ato 2 video i bëra si parathënie apo materiale bazë mbi të cilat ju tani e tutje gjendjen e tanishme do ta kuptoni më lehtë se përse ky konflikt, këto probleme dhe lufta të cilat kanë ndodhur midis Indisë dhe Pakistanit. Është luftë e lahtarshme, ndaj së cilës mbrëm Antonio Guterres ka deklaruar se bota nuk është në gjendje ta përballoj një luftë të tillë që ka nisë midis Indisë dhe Pakistanit, sepse kemi të bëjmë me një luftë midis 2 fuqive bërthamore. Dje, në fakt, para 3 dite, Pakistani lajmëron, shërbimet sekrete të Pakistanit japin informacione të sakta se India brenda 3 dite do ta sulmon Pakistanin, dhe ashtu ndodhi. Dje me raketa kanë sulmuar avionet ushtarak dhe raketat indiane kanë sulmuar caqe pakistaneze, fillimisht brenda asoj pjesës Jammu Kashmir, që e kam spjeguar në dje dhe pardje. Jammu Kashmir është pjesa e Kashmirit e cila administrohet nga India, si dhe kanë sulmuar caqe të shumta edhe brenda Kashmiri Azad apo Kashmiri i lirë që administrohet nga Pakistani. Numri i të vrarve sa shkon e shtohet, gjithashtu edhe i të plagosurve, siç shtohen frikat, drot, shqetësimet e vendeve të botës nga një shpërthim katastrofik që mund të nisë si rezultat i luftës indiano-pakistaneze. Pikërisht për shkak të bombave atomike të cilat i posedojnë. Çështja e Kashmirit dhe e Palestinës janë 2 çështje më të nxehta, më të pasgjidhura, më të ndërlikuara dhe më të rrezikshme sot në arenën ndërkombëtare. Shikuar në hartën e forcave ushtarake të Pakistanit dhe Indisë, mësojmë se Pakistani ka 241.499.431 banor, me 510.000 ushtar aktiv armata pakistaneze, dhe vend ky i cili posedon 170 bomba bërthamore atomike. India nga ana e saj ka 1.425.755.850 banor, me një ushtri prej 1.237.117 ushtarve aktiv, si dhe me 164 bomba atomike në dispozicion. Megjithëse India ka bomba atomike më pak se Pakistani, numerikisht dhe ushtarakisht
India është shtet shumë më i fuqishëm se Pakistani. Pakistani viteve të fundit, dekadave të fundit, ishte nxitur dhe joshur që të sulmonte herher Indin për shkak të afërsisë së saj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si rezultat i ndihmesës që i kishte bërë Pakistani shëbave dhe vendeve perëndimore në luftën e tyre kundër Bashkimit Sovjetik në Afganistan fillimisht e më pastaj edhe kundër Talibanëve, Bin Ladenit dhe rrymave të tjera të cilat kishin shkaktuar një luftë civile brenda Afganistanit dhe shpërthimin apo rrëzimin e kullave binjake në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, edhe pse Pakistani ishte afruar skajshmërisht me SHBA-n, viteve të fundit tani më Pakistani ka ra në një ligë më poshtë, ligën e dytë apo ligën e tretë, në ligën e parë të afërsisë me SHBA-n dhe perëndimin është ngritur India për shkak të fuqisë së saj dhe rolit të saj si vend armik me Kinën, duke ditur se Kina është shteti konkurrentiv dhe herher siç deklarohet edhe Trump dhe zyrtar të tjerë amerikan, shteti më armiqësor dhe më i rrezikshëm për interesat amerikane kudo qofshin në botë. Pra, megjithëse Pakistani dhe ka më shumë bomba atomike e India më pak, këto mjaftojnë që po u përdoren rajonin atjeshëm Azin të bëjnë rrafsh me tokë, ndërsa botës të shkaktojnë probleme të pariparueshme. Se çfarë mund të ndodhë me botën nëse India dhe Pakistani fillojnë të përdorin bombat e tyre atomike në një luftë të mundshme, e që në fakt lufta veç ka nisë dje, e nga sot Pakistani ka filluar të bombardoj Indien, çfarë do t'i shkaktoj botës në përgjithësi, lindjes së mesme, Evropës, Ballkanit, tokave shqiptare, do ta shpjegoj në videon e radhës, të cilën do ta përgatis, do ta incizoj me njerë posa ta përfundoj këtë video. Sido që të jetë, kjo luftë e tanishme, apo kriza indiano-pakistaneze nuk është e re, siç po lexojmë herher në rrjetet sociale që po i shkruajnë disa lajme dhe materiale shqiptarët, sigurisht jo të informuar mjaftueshëm. Kjo luftë, ky konflikt daton që nga viti 1947. Bile lufta midis indianëve hindus, brahmaist, pastaj budist është shekullore midis të tjerëve musliman. Pakistani dhe India, pakistanezët dhe indianët, pastaj populata e Bangladeshit për nga gjaku janë një, mos të them janë një fis, janë një popull, janë ndarë nga viti 1947. Për shekuj me radhë, për gjatë ekzistimit të perandorisë mogule, dikush më kishte thënë, po e shqiptoj gabimisht, sa ajo është perandoria mongole. Jo, perandoria mongole e Gjingis Khanit e Mongolis është diçka krejtësisht tjetër, që konsiderohet një ndër perandorit më të mëdha territorialisht që e ka pasur bota, ndërsa kjo perandoria mogule, edhe njëre po e shpjegoj, është perandori e cila ka ekzistuar në teritoret ku është kjo India e tanishme. Pakistani, Nepali, pastaj Bangladeshi, Persia e tanishme. Këta kufi që janë sot, janë kufi pas luftës së dytë botërore, siç janë kufit e shteteve arabe të lindjes së mesme pas shpërbërjes së perandorisë osmane. Perandoria osmane se e ka mbajtur nën kontroll, nën administrim lindjen e mesme, ka qenë një atë i vetëm. Para perandorisë osmane kanë qenë principata apo halifate të ndryshme, por këto shtetet e tanishme
të lindjes së mesme, sikur që është edhe India tani, edhe Pakistani, edhe Bangladeshi, janë rezultat i ujdive, bile imponimeve të cilat i ka bërë Britania e Madhe nga njëra anë dhe Franca nga ana tjetër në vizatimin e kufive të ri të lindjes së mesme dhe të asaj pjese të botës. Thënë ma shkurt, këto shtete që janë 200 e tepër mduket, se dia kam rri numrin 200 antarët e Kombeve të Bashkuara, janë shtete të cilat janë krijuar kohëve të fundit, nuk janë ato të cilat kanë qenë përgjithmonë. Bile unë kam dalë me një teori të bazuar se në të ardhmen bota do të kthehet në perandori, do të zhduken shtetet e tanishme, do të prishen këta kufi, mbase me ardhjen e Donald Trump kanë fillu të zbehen rolet e kufive geografik të shumë shteteve të botës dhe kam propozuar, gjithnjë duke u bazuar në atë që e paralexoj dhe lexoj geopolitike dhe marrëdhënie ndërkombëtare, në të ardhmen do të ketë 4 perandori kryesore, 4 shtete kryesore që do ta sondojnë, të them kushtimisht, botën, nën patronazhin e të cilave do të jenë thuajse të gjitha shtetet tjera të botës. SBA, Rusia, Kina dhe Turqia. Të kthehem në temë. Ky konflikt i tanishëm në mes Pakistanit dhe Indisë, pra, nuk është i ri tani, është si Pakistan dhe Indi nga viti 1947, ndërsa si sekte dhe fe, konflikti në atë pjesë të botës është qysh nga viti 1389, kur mbreti musliman i asaj kohe fillon të luftohet nga hindusët, për shkak se ai mbret kishte marrë iniciativa për islamizimin e popullatës budiste dhe hinduse me të madhe. Pra, ky konflikt, i cili po konsiderohet ndër më të rrezikshmit, është konflikt i vitit 1947, bazuar në një studim, në një artikull të cilën para pak ditësh e boton The New York Times, historia e mosmarrveshjeve midis dy vendeve për çështjen e Kashmirit ka qenë një histori e përgjakshme me luftra dhe konflikte asnjëherë të ndalura. Gjithnjë sipas The New York Times, por edhe bazuar në ato të cilat edhe i kam thënë në 2 videot e kaluara dhe herë kam shkruar për atë pjesë të botës, siç kam shkruar edhe për lindjen e mesme, konflikti i parë indiano-pakistanes për Kashmirin fillon në vitin 1947. Harrova të përmendi diçka në fillim të kësaj video. Ky konflikt tani që ka filluar është si rezultat apo përgjigje ndaj një sulmi të cilin i cili sulm ishte bërë brenda Indisë, ku mbesin të vrarë afër 40 qytetarë të pafajshëm të Indisë. India e akuzon Pakistanin se qëndron pas këtij sulmi. Pakistani pastaj i sjell argumente se nuk qëndron pas kashmirianëve të cilët e bëjnë sulmin në pjesën Jammu Kashmir, ajo pjesa e Kashmirit që është nën kontrollin e Indisë. Megjithatë, India i nis sulmet dje, ndërsa sot i përgjigjet Pakistani. Pra, konflikti i parë pakistanezo-indian fillon në vitin 1947. Po atë vit, Britania ish kolonia, do më thënë ish shteti kolonial, e ndan Indien në Pakistan dhe Indi. Më parë, si që thash në fillim, nuk kanë qenë këta kufi, por ka qenë një perandori, një mbretëri e madhe. Pakistani me shumicë muslimane ka ana perëndimore, ndërsa India
me shumicë budiste nga ana lindore e asaj Indie të atëhershme, me shumicë hindu, ndërsa fati i Kashmirit në këtë ndarje që e bën Britania e Madhe mbetet i pasigurt deri në ditët e sotshme. Në një nga artikujt e mi, kërkoj ndjes që po thirrem ka njerë në artikujt e mi, por këtë po e them sidomos për ata të cilët nuk kam pas rastin të më përcjellin me shkrimet e mia në këto 15 vjet, 20 vjetët e fundit, në një nga artikujt të cilët e pata botuar në lidhje me Pakistanin, pata thënë se ndër mashtrimet më të mëdha në shekullin 20 që janë bërë muslimanëve si ummet është bindja apo mashtrimi i muslimanëve të Indis që të ndahen nga Pakistani. 241 milion, afër 250 milion njerëz ndahen nga dy, pastaj afër 200 milion edhe Pakistani lindor që më vonë e merr emrin Bangladeshi. Pakistani lindor ndahet në vitin 1970, pra 400 milion musliman largohen nga India dhe aty brenda mbesin diçka mbi 100 milion nga tërësia 1.4 miliard popullat e atjet. Po të kishin qenë brenda Indis këta afër 500 milion, zëri i muslimanve brenda Indis si shtet i krijuar në vitin 1947 do të ishte shumë më i fuqishëm dhe konstelacionet geopolitike dhe geostrategjike të rajonit dhe të botës për shkak të numrit të madh të muslimanëve në Indi do të ishin krejtësisht e tjetër. Gjithsesi, Mohammed Iqbali, Mohammed El Gjenna dhe të tjerë e nxisin popullin, e mbindin popullin se do të kërkojnë ndarje kinse nga Pakistani, që në fakt ka qenë ndarje të cilën e ka bërë Britania e Madhe, duke e lënë regionin e Kashmirit si një zonë neutrale që më pastaj të jetë zonë konfliktuoze midis Indis e Pakistanit sidomos, e më pastaj nga viti 1965 pjesë konfliktuoze edhe për Kinën, ku bëhet ajo lufta e madhe kinezo-indiane ku humbin jetën me qindra mijëra sidomos indian. Në atë luftë, në vitin 1965, India e humb luftën me Kinën dhe nga jo kohë më nuk ka pas ndonjë problem serioz me Kinën, përveç herë disa konflikte, disa zënka, ti quaj zënka ushtarake që ka ndodhur në kufirin tek Himalajet midis Indis dhe Kinës dhe lart më pastaj atje edhe Pakistanit. Brenda pak muajsh nga ndarja që bëhet e Pakistanit dhe Indis, të dyja vendet fillojnë të pretendojnë të drejtën e tyre për marrjen e Kashmirit, siç thash, që lihet si zonë neutrale. Më pastaj, në vitin 1949, 2 vite më pastaj, do me thonë pas luftës së dytë botërore e kemi fjallën, saksisht në janar të vitit 1949 bëhet një luftë e përgjakshme gjithnjë midis Indis dhe Pakistanit për Kashmirin, e cila luftë përfundon pasi kombet e bashkuara ndërhyjnë atëherë për të ndërmjetësuar për një armëpushim. Sipas kritereve të atij armëpushimit, vendoset një vijë ndarëse midis territorit të Kashmirit, ku një pjesë e merr India, ajo Jammu Kashmiri, një pjesë e merr Pakistani, Kashmiri Azad, dhe një pjesë mbetet si neutrale, sikur do të ishte një parapërgatitje që ajo pjesë e Kashmirit të jepet më pastaj Kinës. India në atë kohë pra
sipas kësaj marrëveshje, por edhe me përdorimin e ushtrisë, i pushton 2/3 e atij territori total të Kashmirit. Ajo linjë ushtarake dhe territoriale, apo ta quaj më mirë kufitare, që bëhet në vitin 1949, është prezente deri më sot dhe është një moll sherri, një vij kanceri, një damar kanceri, i cili nuk i ka lënë të qeta ato 4 shtete, India, Pakistani, Kina dhe Afganistani por që ka reflektuar pastaj edhe në veri, ka Turkmenistani, ka Kazakistani, ka Tajikistani, ka Kirgistani dhe vendet e tjera me përjardhje turke të ish bashkimit sovjetik. Unë personalisht, përsa bazuar në përvojën time modeste, në leximin e studimeve serioze të politikave ndërkombëtare, të marrëdhënieve ndërkombëtare, kam arritur në një bindje se problemet e mëdha, të cilat vështirë zgjidhen, kur nuk mund të lindin rastësisht, por problemet e mëdha kërkojnë përgatitje të mëdha, u bëhen përgatitje të mëdha, precize paraprakisht, në mënyrë që jetëgjatësia e problemit të vazhdoj sa më shumë që të jetë e mundër, ndoshta edhe për një shekull e më tepër, siç është problemi i Kashmirit, problemi i lindjes së mesme, më saktësisht i Palestinës, i Gazës, i Quds Sherifit dhe të tjera. Një luftë tjetër që ka ndodhur midis Pakistanit dhe Indis, këto po i shpjegoj për t'i ditur ju gjenezën e problemit të Kashmirit dhe le të kuptohet edhe si një ndihmes, jo përgjigje, një ndihmes për ata të cilët interesohen për atë pjesë të botës dhe herë po gabojnë në deklaratat e tyre, në shkrimet e tyre, në qasjet e tyre në rrjetet sociale, duke e konsideruar këtë problem tani që sapo ka ndodhur pa dhënë materiale të mjaftueshme për lexuesit e tyre. Thjesht po shkaktohet një huti dhe një dezinformim, qoftë edhe i paqëllimshëm. Në vitin 1972 bëhet një ndarje, ta quaj zyrtare, pas një lufte rajonale që bëhet në vitin 1971 në atë pjesën lindore të Indis, ku Bangladeshi më vonë, e fillimisht e quajtur Pakistani lindor, fillon një luftë gjykatare e cila deri në këtë kohë, që nga viti 1947 konsiderohet lufta më e rrezikshme. Fjala ishte për krijimin e Bangladeshit, duke u shkëputur edhe ky Bangladesh nga emërtimi Pakistani lindor apo nga India. Në këtë periudhë, pra në vitin 1971-72, Pakistani dhe India vendosen të rishikojnë sërish çështjen e pasgjidhur të Pakistanit. Kështu, në dhjetor të vitit 1972, të dy vendet njoftohen apo e njoftojnë njëri tjetrin për nevojen akute të zgjidhjes së ngërçit dhe problemeve ndërkufitare për çështjen e Kashmirit midis Indis dhe Pakistanit. Por, megjithëse që arrihet një far marrëveshje, megjithatë problemi mbetet i pasgjidhur. Ajo vijë kufitare e cila riformulohet në dhjetor të vitit 1971 do të quhet dhe mbetet deri në ditët e sotshme si vija zyrtare e kontrollit. Një 20 vjet deri në vitin 1991 disi shkon, por fillon të tendoset me rastin e konfliktit apo luftës së re që ndodh në vitin 1987 si rezultat i rebelimit të
kashmirianëve të cilët jetonin në pjesën e Kashmirit në administrimin e Indisë. Në vitin 1987 fillon një shfarosje dhe një gjenocid i papar deri atëherë në Kashmir. Qeveria indiane e atëhershme e fillon një luftë gjakatare mbi muslimanët e Kashmirit, duke vrarë, duke masakruar dhe dëbuar nga aty me qindra mijëra musliman të Kashmirit. Më pastaj, në vitin 1999, pas luftës së këtij viti, bisedimet për paqë, pas 6 muajsh bisedime, dështojnë gjithashtu. Ishte koha e kryeministrit të atëhershëm Nawaz Sharif, i cili pati ndërhy në ndalimin apo ndaljen e hovit të kashmirianëve në luftën e tyre për pavarësi nga India. Megjithëse që arrihet një marrëveshje midis Nawaz Sharifit atëherë dhe kryeministrit indian të atëhershëm, pas 6 muajve prishet marrëveshja dhe fillon konflikti i ri. Në vitin 2019, India fillon me të madhe, në vitin 2019, mbajeni mend këtë datë, pra para 6 viteve, fillon India të shtrengon litarin e kashmirianëve, muslimanëve të Kashmirit dhe muslimanëve brenda Indisë. Fjala është për kohën e Narendra Modit, kryeministrit të tanishëm të Indisë, i cili për muslimanët e atjeshëm konsiderohet si Benjamin Netanyahu për palestinezët në Gaza dhe në bregun perëndimor. Ato të cilat kanë ndodhur në Indi dhe Kashmir përgjatë kohës së Narendra Modit janë të papara në historinë islame në 500 vjetët e fundit, që nga koha e Sultan Selim Javuzit. Janë burgosur, maltretuar, masakruar, gjenocid i vërtet është bërë mbi kashmirianët musliman, por që bota nuk ka arrit të parandaloj për shkak të fuqizimit të Indisë si fuqi bërthamore dhe fuqi vendimarrëse e BRICS-it, e botës, sidomos me daljen në shesh të paktit të BRICS-it, dhe e dyta për shkak se Shteteve të Bashkuara të Amerikës ju nevojitej një Indi e fortë për stopimin e Kinës. Andaj në këtë kohë Kina fillon mbështetjen e pakusht të Pakistanit në luftën e kashmirianëve dhe pakistanezëve kundër Indisë. Kështu, në vitin 2025, më saktësisht me 22 prill, pra para 10 dite sa pi bje, persona të armatosur qëllojnë dhe vrasin 26 qytetar të Indisë, kryesisht turist të cilët kishin ardhur në Kashmir nga pjesë të tjera të Indisë, tek ajo zona që quhet Pahalagm në Kashmir, dhe mbesin të plagosur 117 të tjerë. Ky akt terrorist ndikon që India më pasaj të vendos fillimin e kësaj lufte. Andaj thash në fillim se në 2 javë të fundit është folur dhe është pritur për fillimin e kësaj lufte. Guterres tha se bota po përballet me një luftë ushtarake midis Indisë dhe Pakistanit, të cilën nuk do të mund të përballoj lehtë. Kryeministri indian ka deklaruar se do të ndërpres ujin e lumejve të cilët bunrojnë në Indi dhe me tokat e të cilave ujitën tokat bujqësore të Pakistanit, sidomos regioni i Penjabit, në të cilën jeton gjysma e popullatës pakistaneze dhe është burimi kryesor i jetës atjeshme. Sipas agjencisë France Press, nëse këtë vendos të bëj India, atëherë
lirisht mund të flasim për shpërthimin e një lufte shumë më të rrezikshme se që kemi parë deri më tani në luftat midis Pakistanit dhe Indisë. Donald Trump sot ka deklaruar se shpresoj vetëm që kjo të përfundoj sa më shpejt, duke shtuar në deklaratën e tij se është veprim i turpshëm ky që po ndodh aty dhe kjo luftë bazohet në disa gjëra të cilat kanë ndodhur në të kaluarën, po e citoj Trump, ata pra India dhe Pakistani kanë luftuar për një kohë të gjatë, ata në fakt kanë luftuar për dekada, madje edhe për shekuj, thot Donald Trump. Turqia sot dje nëpërmes ministrit të jashtëm Hakan Fidan, i cili telefonon ministrin e jashtëm të pakistanezit dhe jep mbështetje, Turqia sot zyrtarisht, Ankaraja zyrtare, ka dalë me qëndrimin e saj se mbështet qëndrimin e Pakistanit dhe se po u paraqit nevoja do ta mbroj Pakistanin një ashtu, siç Pakistani pati deklaruar se është në gjendje që ti përdor të gjitha armët në dispozicion nëse eventualisht Izraeli e sulmon Turqinë. Në videon e radhës me izën e Zotit, unë do ta përgatis me njëherë dhe pas 2 ore 3 do ta keni në dispozicion, pasi ta dëgjoni këtë, do të flas edhe njëherë po them se çfarë mund t'i ndodh botës, mbas edhe gjeografisë shqiptare, Kosovës, nëse India dhe Pakistani vendosin t'i përdorin armët bërthamore. Deri atëherë, mirëmbëjtje.